Përshëndetje të gjithëve nga unë Donaldi, takohemi sërish në këndin e arkitektit për të folur për një temë interesante besoj për të gjithë. Sot do të flasim për materialet kryesore me të cilat ne mund të ndërtojmë një shtëpi, të cilat këto mund të jenë që nga betoni, druri, konstruksioni metalik, shtëpitë e xhamit, por edhe shtëpitë e gurit, të cilat janë tradicionale në vendin tonë. Fillimisht do doja ta nisja me betonin, i cili është një material që përdoret përgjithsisht, por në vendin tonë nuk e shikojmë që ai të përdoret totalisht në ndërtesat e banimit. Sot do të themi dhe disa cilësi pozitive dhe negative që na lejon një shtëpi e krijuar totalisht prej konstruksion betoni ose betonarme. Cilësit pozitive të betonit janë që ne mund të krijojmë një shtëpi shumë solide, shumë të fortë dhe shumë rezistente ndaj katastrofave natyrore. Gjithashtu betoni ka një cilësi tjetër në të cilën ne, si të themi, tregojmë një pakt ekonomik në pjesën e izolimit, për shkak se ai është një material i fortë dhe në këtë rast ne nuk është se e kemi shumë të domosdoshme përdorimin e tij. Thjeshtësisht edhe me përdorimin e një ngroje nëpërmjet dyshemes ne mund të plotësojmë edhe komfortin e banesës. Gjithashtu doja të thoja dhe që shtëpit prej betoni ose betoni na lejon që të përshtatemi të gjithë stileve arkitektonik, siç mund të jenë për shembull stili industrial minimalist. Betoni na lejon mundësinë që të krijojmë një strukturë solide, por e cila mundet të na krijojë probleme vizuale të tipit. Për shkak të terrenit mund të na duhet që të përdorim një konstruksion i cili mund të jetë i dukshëm në brendësitë të tij, gjë e cila nuk është pozitive. Ndërkohë doja të përmendja dhe elementin e drurit, i cili është një element natyral, do të thoja, i cili përfitohet prej drurit të pemëve dhe është shumë komod edhe për natyrën. Pra sepse ai vjen vetë prej natyrës, shtëpitë e drurit kanë anë pozitive për shkak se janë estetikisht të bukura, janë të ngrota në hapësirat e brendshme të tyre, nuk kemi nevojë për izolime termike, për shkak se ajo është një element i cili përcjell ngrohtësi. Doja të theksoja gjithashtu këtu se shtëpitë e drurit kanë dhe një anë negative, të cilat kanë nevojë për kujdesin e tyre dhe për mirëmbajtjen. Duhet të kemi parasysh dhe të jemi të kujdesshëm që në krijimin e shtëpive të drurit duhet të zgjedhim elementë të cilët janë të mbrojtur kundër lagështirës. Këtë mundet ta evidentojmë edhe vetë thjeshtësisht duke parë një drur i cili ka një ngjyrë jeshile dhe shikojmë që është përdorur një element mbrojtës. Shtëpitë e drurit do t'i rekomandoja përgjithsisht në zonat malore për shkak se dhe ato familiarizohen dhe i përshtaten natyrës. Një element tjetër shumë interesant, të cilin e shikojmë të përdorur përgjithsisht në magazina apo kapanone, është edhe konstruksioni metalik. Por duhet të kemi parasysh që konstruksioni metalik nuk mund të përdoret vetëm për këtë tipologji prodhimesh, por ai mund të jetë shumë efektiv ose është më saktë edhe në ambientet e banimit. Vitet e fundit ka filluar të përdoret në objektet e banimit ose objektet private, që po themi shtëpia apo vila. Konstruksioni metalik ka disa elemente ose disa veçori shumë pozitive, për shkak se ai mundet që të zhvendoset diku tjetër. Konstruksioni metalik gjithashtu kërkon një mirëmbajtje, sepse me kalimin e kohës duhet që të mbrohet për shkak të ndryshkët apo problemeve të tilla. Shtëpitë me konstruksion metalik unë do t'i rekomandoja për shkak të kohës së shkurtër në të cilën ato realizohen.
Konstruksioni metalik na lejon edhe që të krijojmë hapësira sa më të mëdha, do të thotë me një gjatësi dhe një gjerësi të mjaftueshme ndoshta në ndryshim nga materialet e tjera. Konstruksioni metalik gjithashtu na lejon që ne të krijojmë hapësira me sipërfaqe të mëdha ndryshe në ndryshim nga materialet e tjera. Por konstruksioni metalik ose disa elemente përbëra prej konstruksionit metalik shumë mirë ne mund t'i kthejmë në një ambient banimi. Si për shembull mund të jetë një kontener të cilët përdoren për transportimin e mallrave, shumë mirë mund të adaptohet me ndihmën e disa materialeve të tjera në pjesën e brendshme, si për shembull një veshë duri apo diçka tjetër apo një veshë gici, dhe kjo do të na lejojë që të krijojmë një shtëpi shumë relaksuese, të ngrohtë edhe të veçantë gjithashtu. Kjo tipologji nuk është e përdorur shpesh në Shqipëri, por unë do ta sugjeroja për shkak se mund të realizohet me një kosto shumë më të ulët se sa një shtëpi normale. Këtë mund ta përfitojmë siç thamë edhe thjesht nëse kemi një konstrukt të gatshëm, një kontener të cilin mund ta adaptojmë. Unë si arkitekt do të sugjeroja, domosdoshmërisht, që gjatë ndërtimit të shtëpisë tuaj të keni konsultën e një profesionisti, për shkak se arkitekti hapësirat dhe elementët i përshtasin në vendin që duan. Për shembull, elementin e xhamit ne mund ta përdorim në një verandë apo për të krijuar një sallon komod. Gjithashtu, pjesën e gurit mund ta përdorim për të krijuar një pjesë të mureve. E njëta gjë ndodhe edhe me materialet e tjera. Sugjerimi i një profesionisti është shumë i rëndësishëm që ne shtëpinë tonë ta kemi sa të bukur, po ashtu funksionale dhe komode. Një element tjetër shumë i rëndësishëm i cili na afron me natyrën është edhe elementi i gurit. Shtëpit me element guri në vendin ton mund t'i gjejmë gjërësisht, jo në disa qytete, por në të gjithë teritorin. Kjo ka qenë një traditë që në kohët e mëhershme, guri është përdorur që më përpara për të krijuar një hapësirë të mbrojtur, po flasim nga kushtet atmosferike. Duhet të kemi parasysh që shtëpit me gur kanë një kosto të lartë për shkak se vet guri kërkon një impenjim të veçantë dhe ndoshta shpesher mund ta quajmë edhe si punë artizanale, për shkak sepse duhet punuar me shumë kujdes dhe duhet dhënë forma dhe orientimi çdo pjesë të tij. Trashësitë e mureve të gurit në realizimin e shtëpive shkojnë rreth 48 deri në 50 cm. Këtu duhet kemi parasysh që realizimi i murit të gurit në një shtëpi është prezent si në pjesën e jashtme si në të brendshme. Pra do të thotë kemi dy rrjeshta ose dy elementë guri. Gjithashtu doja të theksoja edhe atmosferën dhe originalitetin të cilin guri krijon dhe afrimitetin me natyrën. Doja të përmendja edhe një element shumë të veçantë i cili na lejon që të krijojmë një banesë, është elementi i xhamit. Elementi i xhamit mund të krijojë një shtëpi shumë fine, shumë të bukur dhe shumë relaksuese. Këtu duhet të kemi parasysh dhe veçoritë ose specifikat të cilat ai ka, ose është i ekspozuar ndaj dëmtimeve, kërkon një mirëmbajtje ose kërkon një pastrim pasi përgjithsisht mund të japi probleme në pjesën vizuale të tij, por gjithashtu ka një diçka ose një element tjetër shumë të veçantë, të cilën vetëm një shtëpi prej xhami mund të na i lejojë. Nëse ne kemi një shtëpi prej xhami në 360 gradë, duhet të kemi parasysh që na krijohet panoramë e ndryshme si gjatë pjesës së ditës si dhe gjatë pjesës së natës. Ky është një element që nuk na japin të gjitha shtëpitë. Pra do të thotë në pjesën e ditës shtëpia në të 360 gradë mund të ketë një panoramë tjetër. Mund të jemi sa mund të shikojmë natyrën apo banesat përreth, ndërsa në pjesën e natës ne do të shijojmë
po themi yjet apo ndriçime apo diçka tjetër. Kjo na lejon që ne mos të përdorim në interierin ton ose të kursejmë, si të themi, elementët e dekorit. Gjithashtu një element tjetër që do të thoja jo shumë të favorshëm, I cili krijohet në shtëpitë e ndërtuara me xham, është edhe pjesa e izolimit apo edhe hidroizolimit, për shkak se në shtëpitë e krijuara me xham do të na duhet përdorimi një sistemi ngroje, ftoje gjithashtu dhe ventilimi i veçantë dhe i fuqishëm, që sipërfaqet tona të jenë të mbrojtura.